Rreshtet e dendura të shiut dhe era e fortë kanë shkaktuar një sër problemesh në qarkun e Korçës, që prej ditës së djeshme vazhdon të jetë e rëndë situata sa i takon furnizimit me energji elektrike. Burimet zyrtare bëjnë me dije se pa energji elektrike janë fshatrat e njësive Dardhas, Çorav dhe pjesërisht Velçan në Pogradec. 13 fshatrat e njësisë Gorë në Maliq janë po ashtu pa energji elektrike, si dhe fshatrat e njësisë Moglic. Pa energji prej dje është edhe Panariti i Korçës, ndërsa mësohet se ka pasur edhe stakime të kontrolluara të energjisë për shkak të kushteve të vështira atmosferike në fshatrat të fushës së Devollit, si dhe në fshatrat të Korçës. Operatori shpërndarjes së energjisë elektrike bën të ditur se janë 16 grupe në terren, të cilët po punojnë për riparimin e defekteve dhe rikthimin e energjisë. Sa i takon akseve rrugore, fshati Panariti i Korçës është i izoluar për shkak të rrëshqitjes së dherave, ndërsa ndërmarrja e shërbimeve publike po punon për hapjen e rrugës. E vështirë paraqitet situata edhe në fshatrat e njësive Dardhas dhe Velçan në Pogradec, ku rrugët janë të pakalueshme si pasojë e rreshjeve.